E kom mrri me punë. Dr. Sami Haxhibeqirin e kom njoft personalisht. Duhet ky kongres duhet me qenë tradicional. Është kënaqësi e madhe për mua, sepse një çmim i tillë, një çmim të tillë nuk mund e mrrin të gjithë kirurgët. Është kënaqësi e madhe për mua që para së gjithash e kom mrri me mosh, edhe me që është me prap me rëndësi e kom mrri me punë. Dr. Sami Haxhibeqirin e kom njoft personalisht, edhe jam shumë i lumtur që ky çmim e marr në emrin e tij. Organizimi është, mundë me thonë, vetëm fjalë superlative për të, sepse një organizim të tillë unë nuk e kom përjetu në Kosovë, vetëm jashtë shtetit, do më thonë jashtë Kosovës. Është me rëndësi për të gjithë kirurgët me marrë pjesë në një ngjarje të tillë, sepse i marrim njohunit drejt për së drejti prej njerëzve që merren aktivisht me punë kirurgjikale. Një operacion ka qasje të shumta, ka qasje të lloj-llojshme, por jo të gjitha qasjet janë të suksesshme. Në këtë kongres është një farë përmbledhje e qasjeve, edhe për këtë arsye është shumë e rëndësishme marrë pjesë. Duhet ky kongres duhet me qenë tradicional, do të thonë çdo vit me organizue.